Ndryshon ora policore dhe rikthehen fluturimet me Britaninë e Madhe. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogirta Manastirliu, në një komunikim me mediat pas mbledhjes së Komitetit Teknik të Ekspertëve, ka bërë të ditur vendimet e reja. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur të zgjas orën e lejuar të qarkullimit të qytetarëve, pra nga ora 20, ora e lejuar do të jetë ora 22 e mbrëmjes, duke filluar nga data e nesërme 12 prill. Po kështu, zgjatet me 2 orë dhe aktiviteti i bareve dhe restoranteve, por e theksoj këtu që nuk ndryshon asgjë nga protokollet e sigurisë. Pra do të vijojnë të kenë të njëjtat protokolle të sigurisë shëndetësore të gjithë aktivitetet e bareve, restoranteve dhe gjithashtu të gjitha masat që kemi deri tani do të vijojnë pra të qëndrojnë siç janë. Do të vijojnë të mbeten pra në fuqi të gjitha masat dhe ora policore do të bëhet nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Impakti i lehtësimit të mësipër do të monitorohet në vazhdimësi nga Komiteti Ekspertëve për një periudhë 2 javore. Gjithashtu, duke marrë në konsiderat përmirësimin e ndjeshëm të situatës epidemisë në Mbretërinë e Bashkuar, një vend i cili ka patur dhe një ecuri shëmbullore për sa i përket vaksinimit, ecuri e cila është pasuruar edhe në rënjen e ndjeshëm të numrit të shtruarve në spitale dhe fataliteteve, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka propozuar rihapjen e fluturimeve me Mbretërinë e Bashkuar. Manastirliu theksoi se situata epidemiologjike paraqitet e qëndrueshme. Situata epidemiologjike, siç e përmendëm, në vend paraqitet e qëndrueshme, me një tendencë në rënje të incidencës krahasuar me 2 javë më parë. Rënja është vënë re gjithashtu edhe për sa i përket përqindjes së pozitivitetit të rasteve të reja dhe gjatë javëve të fundit ka rënë në 12% pozitivitet. Shënohet gjithashtu një rënje e qëndrueshme për sa i përket shtrimeve në spitale. Prej 4 ditësh në spitalin COVID-4 nuk ka pacient, por dua të theksoj që spitali COVID-4 mbetet në gatishmëri të plot dhe përsa i përket nivelit të shfrytëzimit të shtratit në spitalet COVID dhe në spitalet rajonale që shërbejnë për pacient pra të shtruar, shfrytëzimi i shtratit është në vlerat 30%, ndërsa përsa i përket terapive intensive është 13%. Manastirliu bërë me dije se një arsye gjithashtu në vendimet e reja ka qenë dhe muaj Ramazanit për besimtarët musliman.